I kam një pensioner, pesë herë i kemi lajmëru për këtë punë, s'jau ka ni hiç, hiç jau ka ni. Maratal, kuqive shkojnë në shkollë, buar ka ra Prekoviqe, kur jam çu buar na, tjeli a gjen, një qetër qenë e ka plasë, që atë në tonë e ka qitë. Po mu bashkon njeri aj, sa kushtoj ke? Iu, iu, ja qafë që atje, u shkrajke një qetër qenë i vlajt, për qëtë kapigjikin. Evre num na me avë me nalë, strujnë ba, ma nësë se nrjetë, që të të këshive binë të pari rrugë. Ishte struja i njëjtë. Nuk mori vesh, as parlamenti s'janin, as nuk janin ajo, Bevakit, bevak Gjermon që thënë se Gjermon që ti ma marrë të shqipen. Hiç janin e struja e atyre, hiç janin o vlla. E ju duhet më amku për këtë punë. Këtë qenë duhet me pagu. A bu bashkon njeri? Po edhe shpuma, edhe ketë, një gjënë nuk shlohet, njerë nuk ha. Unë jap mikrushinës Safetit që kaq. Fala që qërë si këni ardhë, ju poshta për të mirë.